Au lodhe. Hajde bre Gizmo, se sytë së më piqili. Geqi që qërë. Jo. Një, Po pse me vur, qete... Qete edhe një se për pas ke mush. Shë e fërshiti pak. Shef, O, Begiz. Do shtë me fol për diçka? Po pret Begiz ta pi njerë që të kofe. Bok mirë. E të po fëmija. Oj. Pas ke la aparatin mirë. Pram, Ha, që ki? Shefe, do shtë me të thobe për rrugë më marrit. As po të me kobe me sa babe për rrugë, be për pare, be Giza. Shef, ti s'pe jetën ditën atë. Po shka me të rrit be rrugën a Giz po vjedhni. Ja, shef. Zvjedhëm na. Zjedh. Babaji, zjedh, unë. Zjedh. Ja be shef, kur s'kena vjedh. A Giz, kur ta lidhi shpull të kallzoj a ke vjedh, a s'ke vjedh. Ti po më kallzon mu, se s'pe di unë e ka po shka kofja. Më ngra me di sa shka një kile kofe. Shka po të vinë be ty rroga me të rrit? Hajtë kallzom, shka po të vinë rroga me të rrit? Shef, ti be janë rrit që tash ti shpenzimet pa. Ja, po do të më nej gati ma shumë të shtëpia. Që, atë vi unë edhe të shtëpia ty ti paguj fakturat e rrymës ty. Ja, shef, të shtëpia s'ki nevojë, ma orë të veç. Pak rrugën. Ja, një bo pak e rrugën, e rrugën, që thu, des të punu. Pa që një, dy javë, tri jetë të punu, që s'jam të sillu në aty. Dhe unë të ishka ma shumë për qëta dy, tri javë, më mos ja kojnë onën. Po shef, be i bono be këgja do vjetën e këtë. O, Giz, ta marrë menja, s'ta marrë menja se aj muti tjetër burimi që ka ecë, ecë vëdhë ti. Shef, alo, se ke pi kofën, po më duket po gotësh. Po ku me pi kofën se hina, alo, dy gërqa se qove, rrogën. Dhe unë ma qinë pare, kam aty, veç rrogat m'ja vrit juve. Aj nonën, thajke. Thu që unë e nonën du na m'ja rujt atina. Knej policia gjëmë së po bëj rahat. Po shef, unë e libe që i ki edhe dy, tri biznise. Mu e punu dhe najkon tjetër. Mos më nisi shumë te. Ja, be shef, që ko me një, nuk që di. Mos është mirë me ditë shumë sa në gizë. Edhe ha, hajtë ma se pedeshe, kështu, çka bëna me gizë ti tjetër? Çka mon me punu ti tjetër? Po varët vëlloj shef, tash thuj me që punën ti, unë e punoj. Veç duhesh me shtrëngu fort, me bëj një do punë gizë. A e di këtë punë? Be shef, që ke thonë. Tani nuk bëj muhabet unë për kofe. A be di çka i të dosh me punu gizë? Shef, ti be unë që tash ti që janë orë punë, nuk po zgjedhi fort që me punu. Në gizë, inshallah veç se ki muhabet. Unë e vi sonte, kur të kryet ndrrimi, e fole unë e të diçka. Që pasha zotin. Së më dalin qëto fjallë. Për ku këtë kirët zhak ngreje. Këtë shere të shojnë. A më në vesh? Kry shef. A të shko këshërë edhe... Mos vjedh kafe, Allah i në mos vjedh kafe. Ma mirë kallzom i mora 5 euro, mos më vjedh kafe. E se di për kafe, het çu, het, het se ma bone pelem këtë kafe. Bof mirë shef. Ado, o shpirti hollës ti. Mirë se erdhe. Hajde. Holl, që je? Mirë, hallës. A i mirë? Që në po m'dukesh ma e mirë. O, Se herën e kalume, që ka hallës. Mirë se erdhe. Hajde. Hajde bom. Çka? A je mirë? Mirë, që shite? Që vjera unë erdhët? Hajde. Kena orë pa thirë, po. Hiç s'është problem, veç më keni gëzu. Hajde. Se që... Qika hallës vetë. Qika jam? Ha, po. Qysh je bre? Mirë, bon. Qysh po të shkojnë punët? Po mirë, s'o keq. Na ke harru ka gjarallë, po vjeç tash. Jo, bre, ba, po, po kam shumë punë tani, qështu s'po muj. Po veç do të me ditë që babën e merr malli për çikë. Edhe mu vëlla ba po merr malli. Qysh je ti apo lodhesh? Mirë, mirë, be, me qëtu me punë shpi, si, si gjithë ma baba, si gjithë. E nana qysh është, a është mirë? Mirë, mirë, është falë, atë ka bon s'un erdh aja, po pedenti. Ani mirë që erdhët jo, po. Hallë qysh je ti? Mirë jam, mirë. Burimi qysh është, apo mërzitet? Valla mirë është Burimi që tash edhe ma mirë masi është me Ramadanin, po punojnë bashkë, e, edhe unë s'po mërzitna mo. Çika jem, qaja çeshme që të pika, pa të ndreqë hala? Jo, bab, hala s'e kam... A, a shkoj me ndreqë? Hajde, prite hallën ti. Ku, ku është aja çeshme që? Bab, pse halla pe përmend Ramadanin? S'di çika jem, vallahi nuk di hiç, rrafsh qe dy dit, nuk e shkuq, tu e përmen, Ramadan, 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 njëherë s'folke hiç, tash s'pe hek prej goje atë Ramadan, nuk di shka bo. Edhe ai Burim nuk kthehet prej Gjermanisë, ka ngul kam, nuk do m'u kthy, se s'do m'u kthy. Po kadal bre bab, se edhe Burimi prej qefit s'ka shku atje. Edhe ai s'mujti me gjetë vetën këtu, ka shku për një jetë ma të mirë djali. Po çika jeme, kush me kqyr nanën? Qysh mos m'u kthy te nana me kqyr nanën e vet? Qysh bre, kush me kqyr, bab, për çka je ti? One, Medina, na krejt familja, për qëta është? Po de, po familja krejt, te Raifi, krejt. Ku ke qaj çeshme? Në kuzhinë, bab. Ani hallë? Qe bre çika jem? Më falë, veç pak hallë. Ani? Qe bre? A ke gjetë naj djalë? Kallzom? Jo, bre, hallë, se s'po kam kohë. Qysh moj hallë? Po qështu njëherë shkolla, tani puna, tash edhe me gjetë djalë, s'po kam kohë. Vallaj mos zgjedh shumë, vaktin e ki me gjetë naj djalë, der kjo çikë. Aj, se e gjej dikur hallë. Ja, s'ka dikur, mos i le senet zhag qashtu. A ki dashura, kam i kallzu gjyshit vallahin. Jo, bre shpirt, veç halla, po m'nguc qështu ka pak. Jo vallahin s'kam me u martu. Pse? Se tani ai s'len me nejt me mu. O, zemra jeme. E ti me shnet, hallë? Mirë, nuk jam keq. Shyqyr. Hallë. Hajde, Bob. Oh, jese. Hajde, ndreqa? Po, me ndreqa. Ujë më ka bo. O gjysh, halla jonë po do me u martu. Shete. Jo. Hajde për hajr koft. E, kush na ka kaj farë mashkulli? Jo, bre, bab, se halla veç po më nguc pak. Halla, halla s'po të nguc, halla po menon për një me, është vakti me gjetë dikon, naj djalë të mirë, po shkon koha, ti çikë e mirë, gjoj një djalë, është vakt mu rahatu, vitet po shkojnë. S'ka nevojë. Hiq, e din çika jem, kom thonë herë, fakulteti u krye e pune. E gjoj unë atë djalë, e në mas parit me ditë kush është, e i kuna është, ka i ka dajte, ka ne ka familje, krejt. Tani, unë, ba. E qysh lej ato atë detet vjetra tash, vllavi jem, po mos, mos, unë s'po thom mu martu me njëherë, po le ta gjen, le ta njofton, kush është ai djalë, çka është ai djalë, Vakti është. Motër ti e din, unë adetet e vjetra unë jam që ky, qashtu unë e kam qef, edhe u kry mos tut na mos përzi motër, njëna. Jo, jo, vaktet kanë ndryshu, o vllavi jem. O, vaktet kanë ndryshu, po unë s'kom ndryshu, Raifi o Raif, s'ndryshon. Vallai nuk pe pëlqej që ato çka po mendon. Do të me lshu pak pe. Mm -mm. Kush është? Të punës. Një kolege e punës. Qysh për punës, tash këtë vakt? Puna u kry. Kush po të thirr, për shka po të thirr? Po me siguri me m'vet ku i kom lënë do dokumente për punë diçka. Unë veç pak qëtash kthena. Alo Dona? Urdhno Besart. Veç dashta me ta ni zonin pak. T'lutna mos më pengo se jom me familje. Ah, ah okej, okay. fal se nuk dashta me të pengu. Okej, okay, natën e mirë. Okej, okay, Don. Veç dashta me të falenderu që prej që kom ardhë në Kosovë, sot u konë dita ma e mira. Mirë, po m'bohet qefi për ty, natën e mirë. Natën. E mirë.